Kızımıza da söylüyoruz. Hiçbir yere gitmiyor. Përball një pranie të madhe policore, mjek, përfaqësues të shoqërisë civile dhe shoqata mjekësore nga gjithë bota u mblodhën të mërkurën para gjykatës së Stambollit për të kërkuar lirimin e Shebnem Kurum Fincanxhit, drejtuese e shoqatës së mjekëve të Turqisë, por pa dobi. Zonja Fincanxhi, një mjek e njohur e kriminalistikës, u dënua për përhapjen e propagandës terroriste pasi bëri thirrje për një hetim të pavarur mbi pretendimet se ushtria turke përdori armë kimike kundër militantëve kurd në Irak, një akuzë që ushtria turke e mohon fuqishëm. Kjo çështje gjyqësore nuk duhet kishte ndodhur kur. Ajo u dënua me 2 vjet e 8 muaj. Gjykata po ashtu vendosi që ajo të lirohej në pritje të apelit. Zonja Fincanxhi mbaje e burgosur që kur arrestua në tetor, në Turqi të dënuarit 9-5 vjet, rallëherë dënohen me burg për të vuajtur dënimin. Dënimi i zonjës Fincanxhi shihet nga grupet e të drejtave si një mesazh i fuqishëm politik. Është një veprim krejtësisht disproporcional të ndjekësh penalisht dikës si Shebnem Kurum Fincanxhin. Çështja më e madhe këtu është se autoritetet, qeveria, janë shumë të pakënaqur me shoqatën mjekësore të Turqisë, sepse ajo ka qenë kritike dhe ka bërë deklarata kritike për çështjet shëndetësore. Zonja Fincanxhi ishte një mbështetëse hapur e mjekëve që protestuan ndaj kushteve dhe trajtimit të qeverisë ndaj pandemisë së Covidit. Me shumicën e medjave nën kontrollin e qeverisë, shoqëria civile e Turqisë është një nga zërat e fundit që vazhdon të jetë kritike ndaj qeverisë. Filantropi Osman Kavala, një mbështetës i njohur i shoqërisë civile turke, mbetet i burgosur për një çështje që është dënuar gjërësisht si e motivuar politikisht, akuzë që qeveria turke e mohon me forcë. Grupet e të drejtave paralajmërojnë se presioni mbi shoqërinë civile ka të ngjarë të rritet me zgjedhjet presidenciale që do zhvillohen në qershor të këtij viti. It will increase because now we are in the election process. Presioni do të rritet sepse tani jemi në proces zgjedhor. Ata natyrisht do të vënë në shënjestër OJQ-t, mbrojtësit e të drejtave të njerëzit apo zërat kritik, sepse çdo regjim autoritar në çdo vend, në Rusi, në Bielorusi, në Ungari, Poloni, ka si objektiv të parë të vërtetën. Ata sulmojnë transmetuesit e së vërtetës. Por mbështetësit e zonjës Fincanxhi e shohin lirimin e saj nga burgu si një fitore të vogël. Jam shumë e lumtur që ju kam të gjithëve. Ne do të vazhdojmë të luftojmë. Kjo luftë nuk do të përfundojë derisa dashuria të triumfojë. Shumë nga mbështetësit e saj janë udhëheqës së shoqërisë civile të Turqisë dhe shumë janë të vetëdijshëm se po jetojnë gjithnjë më shumë në hijen e arrestimit dhe ndjekjeve penale.